Ministri Brendshëm Tauland Balla tha të mërkurën se pagat e punojësve të policisë së shtetit do të rriten gjatë vitit 2024, ndërsa deri në vitin 2025 do të shpërndahen 900 banesa për efektivët. Buxheti i ri i vitit 2024 do të na japi mundësinë të bëjmë një rritje të konsiderueshme të pagave në policinë e shtetit dhe po ashtu të japim një zgjidhje përfundimtare pagesës së munguar të ushqimit për çdo punojës policie. Kemi tashmë gati 100 banesat e para që do të shpërndahen brënda vitit 2023, bashkë me të paktën 300 banesat e tjera gjatë vitit 2024 dhe një vit më pas edhe 500 banesa të tjera. Balla foli edhe për arrestimin e 61 efektivëve të policisë që janë prangosur gjatë 3 muajve të fundit. Hetimet në bashkëpunim me SPAK, Prokuritë e Juridikcionit Përgjithshëm, në bashkëpunim me SHISH dhe me agjensitë e tjera lizbatuese, për punonjës të nivelit lartë në hierarkinë e policisë shtetit, të dyshuar për shpërdorim detyre korrupsion, vepra penale, pushën narkotikëve, veprime arbitrare, lidhje e komunikime me krimin, si dhe çdo veprim tjetër të palishëm, vijojnë dhe rezultatet e këtij procesi do të jenë domethënëse. A i paralemëroi goditjen e disa grupeve kriminale në bashkëpunim me SPAK dhe prokurorinë.